përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vjen. 14 shkurt i kalojmë, por ne jemi ende në muajin e dashurisë, kështu që kemi vendosur të sjellim në studio një çift shumë simpatik, pa diskutim, janë miq të programit ton, janë miq të herpasershëm gjithmonë me projektet e tyre artistike, por ndërkohë, janë me njëri tjetrin prej shumë vitesh tashmë. 37 vite njohje, 35 vite martesë. Madje kur kishin përvjetorin e tyre, ishte edhe një mesazh i bukur, një postim i bukur në media sociale, njërit për tjetrin, pikërisht për të festuar këtë ditë të bukur të tyren, edhe për të bërë edhe një si lloj bilanci të gjithë asaj kohe të kaluar së bashku. Ishte shumë interesant vetë postimi, ndaj vendosëm që ti kemi të dy të ftuar në studio për të folur për 35 vite martesë. Si është, me siguri me ulje dhe ngritjet e veta, por t'ja dalësh me sukses dhe t'jesh sërish bashkë si dy 18 vjeçar, duke në sërish të dashuruar me njëri tjetrin, është vërtet shumë e bukur t'i shohësh dhe të dëgjosh prej tyre çfarë kanë për ta thënë për ne sot në lidhje me këtë marrëdhënie kaq të bukur. Kështu që presim në studio me shumë kënaqësi regjisorin dhe producentin e mirënjohur Petri Bozo dhe bashkëshorten e tij, skenaristen, producenten Alda Vidaj. Presim. Mirë se erdhët. Mirë se të gjetëm. Mirë se erdhët. Dashur, mirë se të gjetëm. Faleminderit. Petri, mirë se erdhët. Faleminderit. Ne jemi për shumë vitesh dhe jeni po të njëjtët në karizëm, në energji, në atë freskinë e bisedave, gjithmonë shumë të këndshëm, shumë të harrit. Falenderojmë shumë. Nuk keni ndryshuar fare. Shumë ra. Ë? Si ka rënë keq, mos u ankos, ka rënë keq. Okej. Ne ulni, ulni. Si do alën afër? Un po ulem këtu. Ballë ju dua. Do ulim ty në mes. Alda, gjithmonë kam qenë kurioze të tani të të pyes, ti mban mbiemrin tënd apo të pesë në pasaport? Në fakt, unë në pasaport, në fillim e kisha Bida, pastaj... Bozo. E ndrove pastaj. Madje, madje, unë në fakt, nuk e kam fare Alda Bida. Unë e kam Esmeralda, Bozo, e kam gjatë, po nuk e besoj se ka ndonjë njeri që më njeh me Esmeralda Bozo. Po është vërtet, të gjithë të thrasin Alda Vida, kështu të kanë njohur dhe ti kështu ke vazhduar. Si një lloj emri arti tashmë të shkruar. Tani, si te ti rasti, si do që të bëjmë me Petrin, një emri tënd. Po po, e kam. Si te ti atë se ishte shumë. Shikoj, ishte shumë bukur. Dokumente kam Pjetër. E ti e di këtë? Jo, nuk e dija. Dhe më thëmë pa dashje, ne jemi me emra arti. Jo, më gjysha ma ka vënë fix emrin e djalit që është vranë luft, Petri ka pasaj. Pjetër. Kur linda unë, në gjendje civile do këtë qeni nga këto shkodranet katoliket. Edhe se kështë dalë filmi me ndrekën me ato diversantët, që ishte mos më prit në bes Pjetër, më mëndet të batu. Edhe... Ska mund të gjitha Petri da një të fut një Pjetër. Kështu që dhe kur të ndahemi, do më thënë do bëjmë në një këshu show. Për Instagramin pra? Ja, të bëfë shajnë. Po më të aprovojmë njërë dhe neve njërë, të aprovojmë do njërë, për shumë një që janë një që ndit kërë minister, ose një që ndit kërëtar, ose këshu dhe ne do bëjmë një që ndit në darja Alda me Petri. Gjë që shumë e vështirë të abesojnë. Jo që është e vështirë të abesojnë, shu që pra po të ndajmë, nuk ndajt Alda me Petri. Po ndajt Esmeralda me Pjetri. Me gjitha të vini që sa shumë i lidhur me njëri tjetrin, edhe të gjithë këshu ju njojnë, gjithmonë, këshu që përndaj shumë vështirë të imaginohet njëri pa tjetrin, sepse i keni qenë gjithmonë bashkë, në punë bashkë, më thënë, të gjitha projektet i keni... Në dhja dhe, fakt këtë drejtë, se edhe mu kur më shofin me femra nga këto të miseve në makinë, thonë, po Alda ku e kërë? Pikërish pra, sepse me mësuar të shumë që të mënë bashkë, në punë, në jetën private, sërë që dini... Shoqëriti kemi patur të njëta... Si imaginim të pa njëri tjetërin. Unë duha të njësë me postimin të ndalë, da ti ke bërë një postim shumë të bukur, me rasin e 35 vjetorit martesës. 34. Ok, dhe 37 vjetorit të njojes. Po. Në një pik shumë strategjike dhe shumë panoramike, të bukur fotoja, ku kishti të ndaluar, i njëti vënd ku ju kishit qënë edhe para... Për muajnë e mjaltit. Leta shojnë pak postimin e Aldës, ta të gjojnë me kemi lezuar dhe më pas këthejmi në studio me ta. Ndjekim. Ishte viti 1990, një dasmë e zakonshme ishte dasma jonë, bashkë kemi sfituar në kohë, kemi ndërruar, luftuar, kemi konkuruar me vete në krijimet e punët tona, nuk kemi dorëzuar asnjëherë duke fuqizuar besimin, veten dhe familjen. Eki, Frenki, fëmijët tanë na bëjnë të ndihemi krenarë,
Noara e Priami, një për që në mbushën plot emocione e dashuria në bekimi ynë, e ndje mirë njose për çdo moment të jetuar së bashku. Bashkimi emocioneve të ndryshme është dashuria që shkon në martesë, është kujdes, dhe mbështetje durim, spërkatje me çik xhelozi dashurore, të gëzosh për suksesin e njeriu që do të mos kesh pritshmëri, t'i japësh vetes dhe atij një shans dhe të mos nxitosh. Bëhet fjalë për atë që bëjmë për njëri tjetrin dhe si e bëjmë të ndjen dy. Dashuria përdoret shpesh si emër, në praktik është folja. Daldo dhe jepet për të shkruar dhe ka shpër fukur. Se kodë skenariste kjo është dhe për programeve që bëjmë ne, pa tjetër. Në fakt, unë në përqësi nuk para kam shumë qef të dedikime të përjetet sociale, po për hirtë të së vërtetës, duke parë që farë ndodhë situatet shumë shpesh të tristushme që kryon, edhe në qiftet të reja, në këto historit që sot jam me ty, nesër nuk dua të jem me ty, ndodhin shumë tragedika ndodhur. Të doja që në një mënyrë apo në një tjetër të përcjellja një mesazh, ashtu butë si që kam unë zakon, se unë nuk jam në përgjithësi, po të më vjen re, nuk jam natyrë që push shumë fort në gjërat, po me butësin që kam, ose me natyrë, me stilin tim që kam, të doja të përcjellja një mesazh, se ne e shohim dashurin vetëm me dhuratat, me atë kohën, se me thënë, më shikon në sy, të pash në sy, pse e ktheve kokën atje, pse nuk më për mua. Në të vërtet, dashuria është për kushtim. Do kohën e saj, do përtypjen e saj, sigurisht, dashuria nuk është për xhelozi. Edhe ne të dy me Petrin e kemi ndonjëherë këtë, jo tashti ka... Ka kaluar, po mjaftushëm për të shuar. Nuk është puna se ka kaluar, po xhelozia e zbukuron. E i tip si puna ime, bërzdo. Pse? Jam shumë i... O shumë i lëvizur në tipë. Dhe Aldo si është dashur durimi madhë. Unë të kam tërguar, më duke njerë, atë variantin që të duhe më shumë se motorin, në më thënë atër e besova unë. Që ishte dashuri e vërtet. Që ishte me vërtet. Vedo kur prajnë e të fakt. Po, si me ndoni ju, 30 gjithë të vite që keni bashkë me njëri tjetë, është një jetë të tërë. Kur e mendojmë, duke që dje. Qëfar e ka bërë fort këtë mardhënje që ju keni, dhe se ka bërë monotone, pra që ju jeni kaq mirë me njëri tjetërin edhe pas kaq shumë kohësh. Dhe shoqëria ka ndiku, deri diku. Për shumë, unë nuk kam ndikuar, njerëzit në përgjithësi kur fillojnë të rinë bashkë, duan të bëhen të dy njësoj. Shpesh gazetarët bëjnë pyetje, i vënë të dy përballë dhe thotë, çfarë ngjyrat pëlqejnë ty, nëse nuk i pëlqen të dyve jeshilja, për shumë, thonë, ka e gjë që s'kon. Një krizë në horizont. Po, dhe më thënë, në të vërtet, unë mendoj që dy njerëz që të rinë bashkë, nuk mund të jenë ngjashëm. Se a bën monotoni pastaj. Që kuptim kishte që unë t'isha si Petri. Dhe më thënë, motor a inë, motor edhe unë. Dhe bënim gara të dy. Në fakt, si e keni kompensuar ju njëri tjetërin? Si personalitete, si natyra? Si e keni plotësuar njëri tjetërin? Po, Alda, i pëlqen më tepër të fantazoj edhe të meditoj. Është më romantike, Alda. Unë jam në aventurë gjithkohë, kështu që kjo është i lloj kompensimi, besoj unë, që i ka shërbyer marrëdhënisë në kohë zgjatje. Plus, raporti i udhëtimeve dhe i eksperiencave në udhëtime është shumë interesant. I prezencës në shoqëri të ndryshme, qoftë brenda vendit, qoftë jashtë vendit. Pra, gjithë kjo lëvizja, po themi non-stop, gjatë gjithë kohës, bam, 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 ka bërë atë që ne të prekim karakteret pa fundme, personajet pa fundme, që nga më i thjeshti, më i rëndomti deri te më të mëdhenjtë e letrave dhe të politikës, edhe në këtë lloj morie takimesh, sigurisht që kam farktuar dhe atë kozgjatjen e kësaj që po pyet. Mendoj unë, tash nuk e di. Kjo Alda një afërsisht do të jetë kjo, besoj. Është e vërtet, po ka dhe një gjë tjetër që ne të dy me Petrin ndajmë, diskutojmë, edhe zihemi, do me thënë, nuk është se jemi ne që po zemra shpirti, ne ndonjëherë bisedojmë njëri tjetrin, themi që më shumë zemra shpirti u themi njerëzve në telefon, se sa njëri tjetrit, është kështu. Kështu që mendoj që faktë që ne bisedojmë njëri tjetrin, që ndajmë, që nuk mbajmë sekrete. Ndoshta faktë që ne nuk mbajmë sekrete, ose nuk kemi gjëra të fshehta,
edhe kur kemi bërë gabime. Se çështja është ti duhet ta pranosh atë tjetrin edhe me gabimet e veta. Edhe kur kemi bërë gabime ne jemi ulur, kemi diskutuar pse? Ku? Përse ndodhi? Nëse ti dëshiron të rish me atë. Gabime më shumë kam bërë unë se Alden. Ej, po ja, kjo pjesa për shumë më pëlqen shumë. Se e pranoj unë. Që ju, si thosh, e shëroni të gjithën atë duke biseduar me njëri tjetrin. Është shumë e rëndësishme. E vetmja rrugë në situata të tilla. Po, për shembull, ka qenë shumë fakt shumë determinant, mendoj, ka qenë familja ime, babi dhe Lulja, Todi dhe Lulja, që të dy... Të dyja palët e familjes kanë ndikuar. Edhe, po ashtu krau tjetër, mama e Aldës ka qenë fenomenale, mësuese fantastike e ciklit ulës të shkolla Kosova, kështu që gjitha këto raportet kanë si thosh kanë mbështetur e kanë forcuar lidhjen, nuk e kanë dramatizuar, nuk e kanë topuar. Nuk e kanë nxitur. Për shembull ne kur ishte babi gjallë, ne ishim tre regjisorë në një shtëpi që superonin pjesën inxhinierike që ishte Lulja me Lilën, me motrën. Dhe kishte shpesh debate të çuditshme në familje. Po dhe debatet bukura, ëh, sigurisht pa diskutim, po ti je prezant në atë moment. Po le të themi, është e pamundur që të mos ketë momente të vështira. Jeta është e tillë, ka nga të gjitha. Cili ka qenë momenti më i vështirë në gjithë rrugtimin tuaj në çift? Edhe si e keni tejkaluar ju? Shiko, ne kemi, unë mendoj që ne kemi patur momente të vështira që kanë pasur të bëjnë... Me produksionet kemi pasur momente të vështira. Me produksionet dhe është shumë vështirë që ti të gjesh një... Edhe vazhdojmë kemi momente të vështira, se... Të gjesh një ekuilibër mes familjes... Me njëri tjetrin, se ato janë sfida të përbashkëta. Po ne të dy jemi bashk në produksion. Dhe tashti, gjitha e çfarë ndodh gjatë prodhimit, se dihet që nuk është kaq lehtë, janë sa vite u bën. Ne sapo kemi hapur për shembull si vjet audicionet e Miss Shqipërisë dhe janë 26 vjet që ne bëjmë vetëm Miss Shqipërinë, nuk po merrem me produksionet e tjera, me netët e klipit. Tash ti je në këtë fazën që ti je në presion, në ngarkesë. Imagjinoni pak nëse ti këto gjëra i sjell në familje ku janë dy fëmijë. Se të gjitha këto reflektohen tek fëmijët, kështu që edhe kur kemi pasur kështu momentesh të është ai momenti që vjen Petri dhe thotë, ku do ikim? Po i fusim me një tjetër. Ndryshon gjithçka, merreshin fëmijët edhe udhtonim dhe shkonim diku. Pra keni shmangur sjelljen e problemeve në shtëpi, ë, të punës. Se ju për shembull Frenki, që të dy bash le të themi problemin e kishit kaluar gjatë ditës, kështu që sa vjen në shtëpi, nëse ajo do vazhdonte në shtëpi, do ishte shumë më e vështirë, kështu që për shembull edhe tani që Frenki është bërë pjesë e produksioneve tona, ë, Frenki thotë, do takohemi te zyra. Ju është bërë si rregull edhe kalamajve që gjërat që janë në të punës janë në punë dhe në shtëpi është. Po kemi pasur momente të vështira, për shembull një moment shumë vështirë do ta kujtoj me babin Todin, këtë bunin bëheshe Miss Shqipëria, unë e kam tërguar dhe njërë tjetër. Edhe ishte viti të mërshëm i luftës, unë ishte shtatë zanë me Frenkin. Në the shtata. Edhe Frenkin ka lindur në janar, në 21 janar të 98-ës. Edhe ishte i periudhë shumë vështirë. E në atë kohë nuk ishte telefona, e Petri ishte me xhirime, me udhëtime, dhe ne jetonim me babin, me mamën e Petrit, dhe merrni telefon. Përveç kësaj ankthit që shtatzania, dihet që është, nuk është një gjë e lehtë, unë kisha lindur gocën, po ishte periudha shumë e vështirë. Edhe bini telefonin, ëmi, ku e ke Petrin? Ëmi, ku është Petri? Tani Petri ishte me grupin e gocave, me... Ne kemi pasur komshie... Po dhe udhtimi që kemi bërë për shembull në Greqi... I nis Gjonin e këllë dhe Todin sot mua. Dale tha, ti mërzitesh nga ato telefonata ku është Petri, ti tha kur të të marrë në telefon, tha do t'ju thuash kapitalet, janë të mijat. Po mundun, tha të marrë në i përqindje, tha le të marrin. Që që humori që i ka shoqëruar momente tona të vështira, ka qënë i familjes. Edhe kjo periudha që do të rëgoj Petri. Kemi bërë për shumë që i këm se filloj keq në Tiran në Mars. Unë bërë atë ditjen me 10 Mars. Unë edhe kishim ato dokumentat, vizat, gjërat, mund të lëviznim, do me thënë.
Edhe thash, bile e këshim lënë me qunat dhe që janë këtu, me mandin, me fevzon, me... Ishim një grup që rinë të rogë njëri. Ajde, ikim, ikim, se nuk përduroj do të më të shtëna gjitha ndi. Unë le u shkova këta, thosh, ajde, u përmë gati, mblodha unë shpete-shpete për 10 minuta, valigje... Ata i thrishtë të dytyra se ishtë nga zëtarë. Ata përinë më mendonin, si do ikës ti. Po do ikë, dhe që do bërë? Dhe unë isë me Egin. 700 ca vetat armatos rrugës kemi kalu, o zotim. Me Egin, të dy bashkë, dhe në fakt a i ka qërë moment shumë i vështirë se... E pasaj u thimë më bëri spundon për të bërë një super dokumentar për 97-ën që e realizova kër u këtheva nga Greqia që quhet Pranvera e Thyrë. Jam kurioze ju, momentet kër bërë një shërë në njëri tjetë. Shiko, është argëtim, shiko, për njërë që nështë... Nuk kemi arritur akoma me jera me Oklahoma një tjetërit. Ato jo, dërta. Jo, jo. Asja stigu, se ma vje keqë për jashtë stigu. Shiko, ne këtë nuk i kemi, në më thënë, dhuna nuk eksiston, nuk diskutoj dhe është jashtë gjdo logike se, po ne për shumë kur grindemi, njerësi që janë me ne, argëtojnë. Pse, sepse, mes nesh ka ironi shumë të forqë, në më thënë, edhe shkëmbejnë batuta. Edhe për punën, edhe për këto. Biles, kujtoj shumë i kesha tonat që e thonë këtë, që ju të dy kur zgjeni e shumë lezeshë. Sidomos në makinë. Petri ti pëlqen pak shpejtësia. Makinë është permanente. Edhe bën në nërë të vazhdush me shaka me mua. Edhe filloj me batuta. Më përpara ka qenë me qetë. Ky më thotë, s'kam qartë i bëje, kam këmë në 25 dhe dreqi makinës. Ora, jesë në makina vetë, nuk... E kuptojnë, do më thënë, gjithos është, jesë në makina vetë. Dhe kush do që hypën, sa e shëndrojt makina, është varianti. Prap vetë, do e si kjo makina, që do më thënë prap me shpejtësi. Janë... Po mirë, duat të ti, cikë në natyrën, pra, bani mëri me njëri tjetën, co më beso që ajo mëria e lodhë shumë ardhënjen. Unë do shtë janë... Nëse kërë gjithë... Me fja, nuk ka ndodhë në njerë që tiki unë nga shpia me ditë më zvi për që unë. Nuk ka ndodhë në njerë, jo. Asë Alda nuk ka ikë. Jo, s'kemi këshu... Në me thënë se kjo është mëria që ikë më shumë një javë zhdukesh, nuk du t'ja shumë. Jo, tajnë shiko... Jo, se mashinat në vërstupia dhe kjo është zdurohet, që prandethem është e dyren mardhënje. Jo, neve në dhoma të veçanta, kur ka futbol rrimë, se unë se dua futbolin fare. Edhe këtu mba i mëri unë me futbolin. Po jo, nuk e besoj. Ne gjithmoni i shkëmbim ato, shkëmbimin e zjarit, e kemi, Petri e ka 5 minutë që në është të bëgjëndërëp. Duke që vetëm 5 minuta, unë mendoj që kjo është dhe një nga sekretet e një mardhënje, le themi, unë zefem shpejt dhe arëshu shpejt. I natët e gjata, besoj që e lodhin shumë edhe eftojnë dashurin. Petri haron do njëherë që kemi diskutuar, le themi për, unë jam alergjike, edhe kemi diskutuar që kjo dhe kjo nuk më bënë mira, po, mos e silë këtë se kjo, edhe kjo ka harruar për këtë gjëtë për shëbër. Nuk është se e bën enkas. Pastaj fillon grindja, po se ti se ke mundjen sigurisht, se unë nuk jam një person e rëndësishëm për ty për këtë. Edhe e ka haruar gjithën atë se që ka ndodhur. Në mëngjes, kur zgjohemi me variantin babo, uqove, suqove, qarë do, ku do shkosh, që do bësh. Nuk shu vazhdojnë ditët. Nuk shu vazhdojnë ditët, po nuk e besoj se ne kemi ndoj një këshu luft. Po kemi, sigurisht, se Petri thot në njerë, shiko sa i urë që është bërë sot? Shumë. Ka njerë sye? A, Petri? Për të shi që mund të flasin njëri zorë për barë skenaristës. Skenaristja është e fjales. Unë jam i veprimit. Për shi unë këtu me dy femëra. Skenaristja je burdra, të shuj bia. Po si mund veprojnë me dy femëra këtu njëra me bukur se tjetër. Lutëm për shi. Jo, kërë nga tërë shumë e bukur, e bujarë ka me të gjithë për ju të të dyrë. Kërë kemi bërë për vjetorën e Misë Qipërisë, më duke të një revistë, 20 vjetori. Ose 20 vjetori Deli Artit. Edhe e keni rëvojnë. Edhe na e ka bërë një... është në botuar. E kemi të botuar të revista. Aty janë tabelat, për ju të dy, njëra është për Altën, tjetra për Petrin. Në fakt, ti duhet bashkë të... Ti duhet bashkë të... Si është të shkena, ma shpjegon. Unë do për një pyetje, edhe ti do thuash përgjigja, unë apo Alda, do më thëmë përgjigja do e ti ose Alda, se pyetja të përgjigjë. Kush flemë më shumë gjumë?
Në njërin anë ke unë, anë tjetër ke. Ti do bësh pyetjen dhe unë do them unë. Jo, jo, ti do nxjerrësh tabelën. Petri, kush flet më shumë gjumë? Tek njëra, tek njëra ke unë, dhe tjetër ke fytyrën e Aldës. Shikoje. Mirë. Ku e kishe mendje? Unë do të bëj pyetjen dhe njëkohësisht do duhet marr përgjigjet nga të dy për të kuptuar, nga të dy. Po kjo shku, kush është ngre më shpejt? Romantiku. Jepni secili e përgjigjen e vet. Cili për ju është më romantiku? Kjo është. Po pra, ktheje. Unë. Sa më drejtë. E kuptove? E kuptove. Kështu funksionon. Atë, cili për ju është më gjumashi? Alta, pra. Po se unë rrimë më vonë. Po, po. Cili për ju është kujton më me detaje takimin tuaj të parë, kur jeni puthur? Ja, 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 ja. Unë s'ka memorje shumë. Unë bajmë datën. Unë? Okej, unë, unë, mirë. Ku keni qënë? Ku ka ndodhur? Në bunker. Po, jo, më. Në bunker? Po, jo, më Petri, puthjen e parë, më zemra. Po, kemi qënë në autobus. Të kujtojnë bunkerët? E di pëse se kalendarë... Dhe gjohë kalendarë, dhe gjohë kalendarë, në ka burë me bunkerët tani dhe gjithë kalendarë në bunkerët. Po të fshirë, të fshirë, që fute në bunkerët, bëjë dashnirë, ha? Unë se kem qërë. Po mirë më... Po mirë më s'kishtë hotele, po ne nuk futeshim në për bunkerët, që ja ku të tani. Kujtojnë, ta është ti në ndolli me kukë që në për bunkerët, mërë burë. O, Petri, je në të rrishë. O, zërë, i marë. Rofsh. Ja. O, zërë me petin tjetër. Se porin të urë, tjo përgjë. Pas ka logaritur mirë. Po, kohën e logaritur, se për atë punë jam regjizur. Cili prejush, kërkon falje i pari pas një zënke. Na, unë, unë. Direkt. Se gjithmonë unë. Direkt. Petri. Direkt, po. Oke. Cili prejush haron gjithmonë datën e ditëlindjes tjetrit. Datëlindjen e tjetrit. Asin, asin. Ja. Nuk është neutral. Ka ndodhur kur. Nuk ka. Jo, nuk ka ndodhur kur. Në me thënë, arsyet janë të ndryshme. Nga që bëjmë festa pa fund. Nga që ne bëjmë festa, edhe ne jemi mësuar jo ne, po gjithë shoqëria jo ne di që Petri e ka në 10 mars. Edhe gjithmonë ka ndodhur që në 10 mars... Bile, vazhdo do fështënohet me ditë pushimi 10 mars. Në zyrtar. Unë e kam... Gjdo vit do bëjt ditlinje me 300 veta. Unë e kam në janar, në fillim të janarit dhe ne... Për shumë vitesh, fillimi i janarit në gjenë jashtë, shumë pak në gjenë në Shqipëri, kështu që kjo është arsyeja që nuk rutina në falë, se qeshe ka i shumë. Muaj një facolit, nëse masinë në tu të më bëni ndërë, se kam qesh me lotë, me lotë. Mirë, shefi mëj mirë në kuzhinë, Alda, gatuan mirë Alda, pjata e preferuar... E Aldës, Petri? O, po të ashi sot... Nuk pjata që të përqenë më shumë që gatua në Alda. Po të gjitha nuk diskutohet asë i gjo. Eri më sot... Do me thënë, Roston e bën e qanë, Roston. Roston e të përqenë të shumë. Roston, kur ikim për shumë piknik ne, që e ka bërë këmë për parë, jo ne, po të gjitha ta që janë në rodull piknikut, që menen. Qëka, unë në fakt në përgjësi gatua edhe tradicionale dhe këtë dhe... Deri më sot nuk më ka ndodhur që të gatua edhe Petri sot më... E qartë, vazhdojmë me pyetjen tjetër. Cili për jush nxehet më shpejt me tjetrin? Oke, ne paka shumë jerë zauruam këto, po gjithësësi, cili nxehet më shpejt? Unë, cili është më gjak nxehti? Unë, unë. Petri? Po. Oke, po që i bjen dhe 5 minuta e ka. Shiko, Petri merë zjarë shumë shpejt. Dhe unë duhet jem qitë kosën. Tani, cili për jush e ka më mirë ose e ka pasur, më mirë mu abetin me vjerën është pyetja këtu, po mamaja e Aldës nuk jeton më. Kam për shtypjen që... Si ka pasur Petri mardhënje në mamat të ndë? Petri ka pasur një mardhënje shumë të fort më mamin. Edhe në atë ko, kujtojme shumë... Plus që Egi u rritë të Leonora. Këshu që ishim detyru shumë që ti ta... Të shkonin... Në ato akoljencën që bënde mami Aldës... Ishte jashtëzakonshme, plus ishte grua
shumë e butë, shumë e fisme. Mësuse e ciklit ullët e kishte absolutisht atë feeling-un komunikimin me fije dhe kishte perfekt. E qartë. Cili për jush i derdhë çdo mëngjes me turinat e shtëpis, ose çdo darkë, të varet kur e keni. Në mëngjes, Petri. Në mëngjes, se pas kemi bërë sakt këtu pyetje. Pa, pa. Jo vetëm ato, edhe të zyrës. Edhe të zyrës. Nuk i duron dot me turinat. Dhe cili për jush lexon më shumë libra? Besoj Alda. Po, unë i lexoj dhe i tregoj, kështu që... Cili prej jush i bën fotot më të bukura tjetrit në përudhtime? Ti? Jo. Tash i po. Unë, tani i bëj unë më të bukura. Para 15 vjetësh i kam bërë unë me aparat. Jo, tani i bëj unë me telefon, i bëj unë më të bukura. Shiko. Ma ka kalu me telefon se ka iPhone. Unë kam Samsung. Sepse... Nuk jam. Ne kemi ndar. Ne kemi ndar këtë. Kemi ndar fotot e grupit i bën Petri, individualet i bëj unë. I vënë ti. Okej. Okay. Pas keni gjetur. Që kemi gjetur zgjidhje. Prandaj un kam më pak foto. Jo, un kam po foto përpara të mrekullueshme. Egi ka shkuar të jetojë në Kanada. Egi është në Kanada. Si keni përjetuar ju këtë moment? Asi i princ, besoj se mund ta... Egi është vajza e madhe, o, që ka nëtuar familje... Që mund ta përjetoj shumë mirë këtë lloj ikja. Ikja është të trishtushme për çdo lloj prindi kam përshtypjen. Kështu që në një farë mënyre është je përpara një fakti që nuk ke fuqi ta kthesh mbrapsht. Është vendimi sepse vendimi përbashkët ata janë të rritur, janë bërë me dy fëmijë, kështu që është një familje e re që vendos për më të mirën e vet në këtë lloj forme. Për ne sigurisht që s'është mirë sepse i shohim virtualisht nëpërmjet telefonit edhe rritjen e komunikojmë me kalamajt dhe me ta, po është ndryshe takimi fizik dhe ndryshe takimi virtual, kështu që distanca është e largët, nuk është afër se në Europë do ishte më e thjeshtë për ti takuar, kështu që gjithë janë. Na mungon, Egi na mungon se ne ishim mësuar edhe Egi me Besën ishim mësuar me ta. Do si ishim pjesë e produksionit, Egi shqyqyr zotit e gjen forcën edhe tashi që ka shkuar, erdi edhe për Miss Globin që mbaruam, na u gjend pranë edhe për Miss Shqipërinë ishte këtu. Kështu që besoj në të gjithë finalet e produksionit do gjeni skuz për të shpëtuar nga puna që ka atje edhe për të ardhur. Po ka gjetur një skuz edhe për të cilë një mesazh për juve sot. Shiveni pak. Çfarë thua? Është shumë e vështirë për mua të flas nga kaq larg sa jam. Mamën e babin tim kanë sa vjet që jam unë, aq edhe ata bashk, të martuar, pastaj edhe vitet më përpara, më mungojnë jashtë masë shumë. Është një gjë shumë e rrallë që dy njerëz të rrinë për kaq kohë të gjatë bashk, me një mirëkuptim kaq të madh sa ata kanë. Dhe mbi të gjitha na kanë edukuar dhe neve kështu, mua dhe Frenkin. Dashuria është një gjë me cilën neve jemi rritur, prezent dhe të cilën ua transmetojmë sot fëmijëve tanë. Ju dua shumë të dyve. U emocionuat. Edhe kam mësuar të shpreh. E kam mësuar. Po dikujt do t'i ngjante dhe ajo. U emocionuat edhe. Unë po. Më mungon, unë flas me Egin dy herë në ditë, të një telefoni që ti ke mundësin dhe të shosh, po më mungon. Ne kam, ndoshta nga ato pikat e dobta që nuk doja që të kishte ikur. Me gjitha të ndjehem mirë, sepse ajo është në një profesion, në profesionin e saj. Ka gjetur fix, që kam mbaruar shkollën. Është shpërshtatur atje, sigurisht, por që... Po merë mali, për shumë, një element shumë interesant është kërë marë telefon, a i vogli pram i thot, Alda ime. E që dishme është që as në arë, as pram i nuk në thrasë në në gjyshi. Ja, Petri, Alda ime, ikë është Alda ime, se do së flasja ime mua. Po, në fakt, më shumë që mungon se... Frenki me Egin kanë qënë shumë të lidhur, edhe të shti unë e shofë që i largimi e Egit edhe ka një gjë, brënda familjes tonë ka një gjë që mungon, edhe... E qartë, me gjitha të në kohë që jetojmë, jo, të gjithë vizit, të shti, jo,
të si pranojmë këto gjëra. Sigurisht, sigurisht. Sigurisht është vendimi i tyre, ata janë familja, ata e kanë vendosur të jetojnë, ndihen më mirë atje, ndihen ata ndjen atje, kur të duan kthehen, se nuk ju ka thënë njëri që të ikni dikur. Po dhe ju mund të shkoni atje ju në Kanada, a diskutoni që të realizoni të Miss Grand. E kemi bërë një herë, 2015. Ne kemi bërë një herë. Dhe patenta është regjistruar atje. E rëndësishme keni ekin, kështu që do ta bënim duke edhe një edicion tjetër atje. Të Miss Globit. Është larg, është larg. Janë ndjer mirë gjithë shtetet këtu se është vendi ngrohtë Shqipëria, është mes dheut, mes i dheut praktikisht edhe edhe për distancat, për shumë, vëndet latinoamerikane e kanë gjusë rrugë, po ashtu vëndet azjatike. Imaginon i skaj komplet në kraun tjetër, i bje dy fishë rrugë për një pjesë të shtetëve. Ose Europa, për shumë, dhe është afër, edhe pjesëmarje e shtetëve. Plus, në gjithë të vide, efekti i mikpritjes përgjithësi shqiptare, dhe raporti si e ndërtojmë në eventin, ka qenë me një feedback shumë pozitiv. Praktikisht, Miss Globe renditet në top 6-ën e botës si brand aktualisht. Kështu që jemi krenar për këtë. Alta dhe Petri, u kënaqem kaq shumë me ju të dy sot. Jeni gjithmonë shumë simpatik, shumë të këndshëm, shumë original. Edhe për këtë arsye unë ju dua shumë, edhe ju pres gjithmonë me kënaqësi, ju e dini sa me kënaqësi ju pres unë në studio. Dgjoj, Miss Shqipëria bëhet me 10 qershor me Ikala, që s'ta ka marrë menja kur, por nuk do ta tregoj. Zona e tregon. Do jesh aty. Do presim deri atje. Kam zbuluar Ikala çuditshme. Vërtet, ë? Ajo ka qenë aty, po nuk e dite njëri. I kemi kaluar afër, po e lëmë këtu që ta zbulojmë në një moment tjetër, kur edhe ju t'jeni afër, ndoshta produksionit. Në fillim qershorit. I vetmi personazh televiziv, drejtues produksionesh televizive, je ti, që unë nuk i them kur jo. Jo, të falenderojt kam shumë gjanë. Falenderojt kam shumë gjanë. Petri të dyve ju kam shumë gjanë, ju falenderojt që ishtë këtu. Kënaqësi që ju pata në studio. Ndajmë, kemi publicitet, kthehemi shpejt. Jemi këtyre në studio dhe në këtë pjesë të dy do të flasim për një libër. Të mbyturit dhe të shpëtuarit nga Primo Levi, sjell në Shqip nga shtëpia botuese Dugagjini, i përkthyer nga Aida Baro, të cilën unë kam sot ftuar në studio. Aida, mirë se erdhe, falenderoj që je këtu. Faleminderit. Ne kemi përgatitur fillimisht një insert në lidhje me këtë libër, të cilin unë ju ftoj ta dishni dhe më pas me Aidën do të mësojmë më gjatë. E shojmë. Të mbyturit dhe të shpëtuarit është libri i fundit i publikuar që është shkrimtar italian me origjinë hebreje. Primo Levi, një prej të mbjetuarve të kampeve naziste të përqendrimit, la pas një vit para se të ndajë nga jeta. Në tetë setë e këtij libri, Levi analizon me kthjelltësi, duke rikujtuar përjetimet e tij të dhunës fizike e psikologjike, universin e kampeve të përqendrimit. Në njërin nga kapitujt kryesor të titulluar Zona Grie, i shpjegon se kufiri mes xhelatëve dhe viktimave nuk është i qartë. Libri pasqyron korrupsionin ekonomik, zvetnimin moral të burgosurve dhe natyrën e brisht të qenies njerëzore. Me një ekuilibër dhe kthjellësi të jashtëzakonshme, Primo Levi u përgjigjet pyetjeve që përballen me problematikat e sotme, por dhe ju flasin brezave të ardhshëm për të cilët parabola naziste sa vjen e bëhet më e largët. Të mbyturit dhe të shpëtuarit, të zhbëtuar në Shqip nga shtëpia botuese Dugagjini, përkthyer nga Aida Baro, gjithashtu promovua dhe në Tiranë në mbrëmjen e 8 shkurtit në qendrën Sotir Kolea, ku presidenti ishte dhe Fabio Levi, presidenti qendrës ndërkombëtare të studimeve Primo Levi. Ky ishte materiali. Aida, më tregu pak në lidhje me këtë libër. Është libri i dytë që unë përkthej nga Primo Levi, sepse kam përkthyer në pushimin dhe me shumë kënaqësi ti më ke ftuar këtu dhe unë. Ka qenë një nga ato bisedat shumë të këndshme. Dhe duke qenë se më pëlqen mënyra se si ai e përcjell, domethënë dhe e trajton faktin që ka qenë veti burgosur në kampin e përqendrimit në lager në Auschwitz dhe e ka përcjell nëpërmjet dy librave të parë, A është vallë njerëj dhe A është pushimi. Dhe në këtë libër të tretë, që në fakt janë ese, ai përcjell dhe reflekton mbas 40 vjetësh të shkrimit të librit të parë, sepse është botuar në 1986, bën një reflektim të gjatë mbi të qenit brenda kampit të përqendrimit, por jo vetëm duke e parë gjendjen nga ana e personave
viktimave nga ana e të burgosurve, por tashmë ai shikon edhe xhelatët, edhe nazistët, çfarë sjelljesh kishin ata. Dhe në tetë se shumë të gjata, do të thënë ai reflekton mbi momentin, mënyrën se si njeriu përpiqet t'i fshet, t'ia fshet vetes, t'i fshi nga kujtesa e vet, të gjitha, do të thënë edhe të burgosurit përpiqen të fshin dhimbjet e tyre, por edhe xhelatët në një farë mënyrë përpiqen të fshin atë që ka ndodhur. Apo ta justifikojnë në mënyra të ndryshme. Një esej tjetër që është shumë e rëndësishme është eseja e zonës gri. Ai flet mbi të gjitha për pjesën e të privilegjuarve. Dhe në fakt kjo pjesa e të privilegjuarve në kapin e përqendrimit. Edhe aty kishte të privilegjuar. Të privilegjuar që përbëheshin nga të burgosur. Po hebrejnë, që në një farë mënyre duke prasur dëshirën për të, ose të thuash, dëshirën për të mbjetuar dhe disa ditë më tepër, bënë një lloj kompromisi me nazistët. Dhe kjo zonë gri që ai e quan e këtyre të privilegjuarve, përbohet nga njerëz që në një farë mënyre bënë çfarë do lloj gjëje. Madje flet edhe për një komandë speciale që i merrte trupat e të burgosur e kufomave praktikisht, mbasi ishin në dhomën e gazit, mbasi kishin vdekur, dhe ishin po hebrejnë, në një farë mënyre për të treguar, do më thënë që ne ju kemi degraduar kaj shumë si njerës, sa ju nuk mund të queni, ju nuk mund të queni më raca superiore. Dhe një tjetër ese shumë e rëndësishme është turpi. Ai rëfen, do më thënë që momentin që njerëzit dalin nga burgu, dalin nga kampi i përqëndrimit, ata që mbijetojnë, ndjen një lloj turpi. Turp sepse ka mbijetuar ndoshta në vend të dikujt tjetër, në vend të shokut, turp që nuk e ka ndihmuar shokun, kur i ka kërkuar një pik ujë, kur i ka fshehur një pik ujë, kur në një farë mënyre i ka, i ka marrë dhe bukën her pas here. Dhe turpi i botës, që mua më duk një nga ato, do të thonë një nga ato reflektimet që vërtet ne e ndjejmë, jo vetëm në ata njerëz që ishin në kampin e përqendrimit, turpi i botës është fakti që ne i përkasim, pra si të burgosurit, si xhelatët, si dhunuesit, pra dhe të dhunuarit, i përkasin së njëjtës racë njerëzore. Ne njerëzit jemi kanibalët e vetvetes, pavarësisht se çfarë, domethënë, kombi jemi. Absolutely. Ne përgjithsisht, domethënë, jemi dhe në një situatë këto, të tillë, në një luftë për ekzistencë, kemi aty shfaqen të gjitha këto karakteristika të qenies njerëzore. Po, dhe kjo është e bukura e kësaj eseje, themi, sepse i flet në çfarë do lloj momenti, flet për natyrën e njeriu, flet për të keqen që ka brenda njeriu. Dhe këtë e shtjellon, domethënë, në shumë momente të tjera. Flet për si për njerëzit, domethënë, se si e përballon dhunën dhe një intelektual apo një person që është i shkolluar dhe i kulturuar dhe një person që është i paditur, është i pagdhëndur. Çfarë e bën atë më të lig, më të egër, më vrastar? Dhe kjo nuk i referohet vetëm thjesht Auschwitzit, por pikërisht gjendjes njerëzore, njeriu në përgjithësi. Është një nga eset, domethënë, që mua më ka ngelur mbresa, ka qenë edhe letrat e gjermanëve. Sepse në vitin 1961 Levi e ka është përkthyer për herë të parë Auschwitz njëri në gjermanisht. Dhe ai aty bëhet i vetëdijshëm për faktin që librin vërtet e kishte shkruar si një lloj kujtese për brezat që do të vinë. Por faktikisht vetëm gjermanët ishin qëllimi i tij i vërtet. Pikërisht sepse ishin ende gjallë ata që kishin heshtur, ata që kishin pranuar nazizmin, ata që kishin kryer kompromisin, që kishin po që ata që në një farë mënyrë kishin qenë vet nazist. Pra ata çfarë si do ta pristin? Dhe aty ka letra pafund nga mosha të ndryshme të gjermanëve që e kanë lexuar dhe që i tregonin, domethënë, për përvojat e tyre, disa në një farë mënyre përpiqeshin të kërkonin një lloj ndjese, por jo të drejtë për drejtë. Disa që e ndjenin dhe më thellë e kërkonin ndjesën haptazi dhe përpiqeshin që të bënin diçka, domethënë, për ta çuar kujtesën dhe për ta ruajtur këtë kujtesë, sepse në fund të fundit cili është qëllimi i kësaj kujtese? Qëllimi është të mos përsëriten ngjarjet. Madje unë këto kohë, domethënë, që kam qenë e gjitha e përfshirë në
situatën e Primo Levit edhe në përkthimin e librit, mendoja çfarë do të mendonte Levi për gjendjen e luftës në mes Palestinës dhe Izraelit. Dhe në fakt nuk është se duhet në një mjafton të kërkoja dhe kam zbuluar artikuj të ti, që në fakt ai është kundër kësaj lufte. Sepse ai që në një vitin 1982 shkruante që ne që ishim viktimat, po kthehemi në xhelat, që nuk është e drejtë. Pra, po them që në një farë mënyre i gjithë mendimi i tij, që nga fillimi, që në 1946-ën, që filloi të shkruante Është vallë njëri, dhe deri në këtë libër të fundit që përmbledh pra të gjitha të reflektimin e tij mbi Shoan, na flet për gjithë mësimet që duhet të marrë njeriu nga këto luftra, por që ne fatkeqësisht, siç e ka treguar dhe historia, nuk zëm mend asnjëherë. Flet për marrëdhënien që ka njeriu me pushtetin, flet për themi atë stereotipat e ndryshëm që ne presim nga të burgosurit, ose është shumë e bukur për shembull në një moment një fëmijë, sepse përgjithsisht ai shkonte shkollë në shkollë dhe i thot, a mund të ta bëj un planin e aratisjes? Pra, ti shikon një lloj naiviteti nga ana e fëmijës, por nga ana tjetër shikon që sa të papërgatitur jemi ne. Prandaj mendoj që këta libra janë shumë të rëndësishëm për ta përgatitur dhe për ta hapur interesant, duket shumë interesant në fakt. Ky libër me një kopertinë në fakt edhe shumë të thjeshtë, shumë të pastër, por shumë domethënëse. Ka një mesazh shumë të qartë në fakt ku të çon në çfarë atmosfere, të mbyturit dhe të shpëtuarit i Primo Levit e gjejmë tashmë në të gjitha libraritë në Tiranë, në Prishtinë. Në Prishtinë por që sot duhet ketë ardhur edhe në Tiranë. Edhe në Tiranë. Për gjithë të interesuar që duan ta lexojnë dhe në fakt duhet humbur ky libër me këto ese. Ne bëmë një prezantim shumë të mrekullueshëm edhe në Prishtinë edhe në Tiranë dhe ishte i ftuar edhe Fabio Levi, presidenti i qendrës ndërkombëtare të studimeve Primo Levi, dhe unë jam shumë e lumtur sepse vërtet pati shumë pjesëmarrje dhe njerëzit e pritën shumë mirë. Do thotë domethënë se përzime dhe për ty personalisht atëherë, si për ty ese. Faleminderit. E këtij autori edhe e librit të tij të dytë. Faleminderit Aida që ishe këtu me ne. Të dashur miq, ne kemi publicitet, sërish do të kthehemi pas pak në pjesën e tretë. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë, do t'u thojmë nëpër Shqipëri sepse jemi me kronikën tonë, gatuajmë nëpër Shqipëri. Ku kemi vajtur këtë herë dhe cila është receta që propozojmë, le ta ndjekim tani. Sot ka përzgjedhur që të gatuaj dy gjëra që janë më të kërkuara në qytetin tonë, biftekun e furrës edhe vienezin e beratit. Tani për të gatuar ato, unë kam marrë mishin të cilën jam duke përpunuar, të marrë pjesët e dura. Kjo është pjesa e mishit, të cilët neve kemi pastruar e kemi nxjerrë për të bërë vienezin. Do t'a presim dhe kalem në një proces për të rau. Kemi ardhur në hapjen e biftekut dhe ta mbushim me ingredientet që na kërkohet. Pasi kemi hapur pjesën e mishit, fillojmë ta marinojmë dhe ta mbushim me ingredientet që na duhet. Marim piperi, marim kripur, jenim pak gjallë. Ne përdorim dy lloj djatrash për ta mbushur biftekun. Përdorim djat masaret edhe djat kaçkavall dele. Jenim 60 gram djat masaret edhe 30 gram djat kaçkavall dele. Pasi kemi mbushur me ingredientet që na nevojitet për të bërë recetën e vienezit, tani e kalojmë në miell, në vezë dhe pastaj përfundon në galetë.
Po, tani, pasi kemi përfunduar pjesën e parë pregatitore, kalojmë në përfundim të saj në skuqje në digan. Përzova këto për arsye sepse janë dy, janë recetat më të kërkuara në qytetit tonë. Edhe shumë të tjera, po unë përzova këto me qenë se janë dhe të veçanta. Jemi në përfundim të procesit. Preferon që ngjyra që të marrin në vjenezit të ketë një ngjyrë të artë. Tani kemi ardhur në përfundim të pjatës, që të cilën ta vendosim në pjatë kryesore. Ka disa variante për ta shoqëruar, po unë përzgjodha që ta shoqëroj me 2-3 lloje perimesh, që janë të freskëta tani për sfinën që jemi. Kjo është pjata që përgatitëm për sot. E shoqëruar me perime të freskëta dhe të zgjera. Përveç gatimit me të vjonezit, ne kemi dhe shumë asortimente të tjera, të përfshira tradicionale dhe orientale, edhe mesdhetare. Kemi gatuar në peshkun, makaronat, pizzat, edhe gjërat të tradicionale që ne munduam të sjellim disa prej tyre. Gatuani vetë nëse mundeni, po gjithsesi për ta shijuar mund edhe në destinacion për të vajtur të gjithë, edhe për të thuar pak në për Shqipëri njëkohësisht. Faleminderit që na ndoqët edhe për sot, të dashur miq, jemi nesër. Kalofshi mirë.